Të nderuar shikues, do të vazhdojmë tani me debatin në RTKLive me kandidatët për kryetar të komunës së Deçanit, me të cilët do të zhvillojmë një debat politik për qeverisjen 4 vjeçare të kësaj komune. Me ne në studio janë Bashkim Ramosaj, kandidat i AK-s për zgjedhjet lokale të 22 tetorit. Zoti Ramosaj, mirë se erdhët. Mal Lokaj, kandidat i LDK-s, Zeksinuanaj, kandidat i vetëvendosjes, si dhe Shkodran Imeraj, kandidat i Nismës. Mirë se erdhët në debatin e RTKLive. Zoti Ramosaj, do të fillojmë me ju. Çka mendoni që ka ndryshuar në komunën e Deçanit për këto 4 vite të qeverisjes së AK-s? Faleminderit për mundësinë. Nuk unë bashkëtu i përshëndes kolegët me të cilët jam në studio. Përshëndetje për qytetarët që e njekin këtë emision, në veçanti për qytetarët e komunës së Deçanit. Unë mendoj që për me shpjeguar ato që ka ndryshuar në Deçan për 4 vite, duhet me kujtuar procesin e për cilin ka kaluar qyteti Deçanit, sfidat që përball qyteti Deçanit. Mendoj që jemi në rrugë të mirë, i kemi jap një përkushtim shumë të madh që Deçani më ndryshu. Besoj dhe jam i bindur këta që po them, në vazhdim si Deçani ka me pos destinimin e caktuar për ato që ka krijuar Zoti. Mendoni që keni arritur që për këto 4 vite të realizoni premtimet të cilat ju e ndajnë qytetarëve të komunës së Deçanit? Ju jeni në fakt drejtori i administratës në komunën e Deçanit dhe jeni pak a shumë në dieni për gjithë atë që ka ndodhur. Siç këtu premtimet që japën në fushat, ne jemi munduar me mbajt. Kemi pas edhe gjatë kohës rishikim të këtyre premtimeve që i kemi dhënë. Në një pjesë shumë e madhe, në masën deri 90% të këtyre premtimeve janë realizuar, në pjesë e tyre për arsye objektive të pamundësive dhe buxhetore nuk kanë mujtë me realizu, mirë po jemi në rrugë të marrë që me realizu këto. Zoti Lokaj, si cilësoni ju qeverisjen 4 vjeçare të AK-s në komunën e Deçanit? Faleminderit. Për ne si subjekt politik, qeverisja për 4 vjeçarin që kaloi në komunën e Deçanit nuk ka qenë nivelin e duhur. Dhe me qenë se pyetja është e përgjithësuar edhe për zotin Ramosaj se çka ka ndryshu, unë mendoj që nuk don në një studim apo në një analizë madhe shumë për me pas se çfarë ka ndryshuar në komunën e Deçanit, madje jo vetëm për këto 4 vite, po edhe më shumë, edhe më tutje. Vetëm po që se kalon në për Deçan, kush do qoftë, çfarë do vizitori, udhëtari apo i njohshëm apo i panjohshëm, i huaj apo vendor, e sheh shumë mirë se çfarë ka ndryshuar në komunën e Deçanit. Unë mendoj që komuna e Deçanit është po ajo komunë që ka qenë edhe më përpara sa i përket ndryshimit cilësor është fjala. Se mendoni që nuk janë bërë ndryshime, cilat kanë qenë arsyet që ju mendoni që nuk ka pas ndryshime në këtë komunë? Po arsyet mund të jenë të shumta. Deçani është një komunë e vogël, kuptohet, edhe me buxhet të vogël. Po, unë mendoj që ajo që është bërë në komunën e Deçanit, që sot mund të jetë e padukshme që sidomos infrastruktura nëntoksore, është bërë në mënyrën më të keqe të mundshme, nëse marrim vetëm ujërat e zeza për komunën e Deçanit. Është ky një projekt me cilin që para 8 vitesh kanë ardhur me premtimet që do të kryhet brenda një afati, po dhe ende sot dhe kësaj dite nuk o krye. Unë mendoj që më tepër është si pasojë e keq menaxhimit se sa e diçka tjetër. Kjo është. Do të ndalem të këto çështje për shkak se do të marrim edhe reagimin e zotit Ramosaj. Mirë po, do të vazhdoja fillimisht me zotin Sinuanaj dhe zotin Imeraj për t'ju kthyer këtyre çështjeve. Debati është i hapur dhe mund të kemi përgjigje për secilën çështje. Zoti Sinuanaj, si e cilësoni ju qeverisjen e AK-s për këto 4 vite? Po, mendoj se as për sa afërmi ajo që është pritur dhe që është premtuar në komunën e Deçanit për këto 4 vite nuk është bërë. Synimi im i vetëm dhe i lëvizjes vetëvendosje është që Deçani të ndryshoj. Do të thotë të ndryshoj që komuna e Deçanit të mos jetë një komunë parcializuar, komunë me klane, komunë e cila deri me tash po thuaj shifet edhe vullneti qytetarëve nuk ka bërë, mos themi asgjë për fare pa ka bërë. Në
të gjitha, si në zhvillimin ekonomik, në infrastrukturë, në turizëm, në bujqësi dhe në gjithë sektorët tjerë. Cilat mendoni që janë arsyet pse nuk kanë ndodhur këto zhvillime? Po, në një mënyrë mund të them se ka qenë komunë e kapur, keq menaxhim, ka pas shantazhe të ndryshme, të cilat e kanë pengue që buxheti, donacionet e tjera të shkojnë aty ku edhe kanë qenë të dedikuara. Keni raste konkrete për këto çështje? Ka raste konkrete, ka në bujqësi, ka në infrastrukturë të ujëra të zeza, është bërë në anën nga Deçani të gjitha fshatrat kanalizimi i ujërave të zeza mirë, po nuk është menaxhuar mirë, ende nuk ka përfunduar tërësisht. Pastaj ka të meta të shumta. Për shembull, banorët e fshatit, një delegacion i banorëve të fshatit Brodiq ka ardhur dhe tha se do të vim Deçan pej, por edhe para qeverisë të protestojmë sepse të gjitha ujërat e zeza po derdhen pranë fshatit tyre, në Lumbardh, dhe jeta është bërë e padurueshme. Aty ka qenë parapar, bashkimi e ndoshta më mirë që të bëhen filtrat ata, nuk e di pse nuk janë bërë. Ata ishin të gatshëm me ardhur para qeverisë me protestuar. Do të thotë, ka mundësi në Deçan me ndryshue, ja ndryshim besoj se do ta bëjmë lëvizja vetvendosje dhe gjërat do të ecin ashtu siç duhet. Zoti Meraj? Së ju falenderoj për ftesën, në njëjtën kohë dëshiroj të përshëndes kundër kandidatët e mi dhe gjithë qytetarët e komunës Deçanit që po na ndjekin në këtë kohë. Siç dihet, nisma për Kosovën tashmë ka filluar që të funksionojë strukturat e saj në qytetin e komunës Deçanit dhe natyrisht që nga koha kur kemi marrë besimin për të udhëhequr këtë subjekt në komunën Deçanit kemi evidentuar premtimet e fushatës parazgjedhore që ka bërë kabineti i komunës i kryesuar nga zoti Selmanej, kabinet që bën pjesë zoti Ramosaj. Natyrisht që komuna Deçanit nuk ka arrit me i realizu gjithë ato 22 premtime që i kanë dhënë publike. Nga gjithë ato 22 premtime publike, komuna Deçanit ka arrit i përfundoj vetëm 9 prej tyre. Për hir të korrekcisë dua të potencoj vetëm disa cilat janë nga projektet ndoshta më të mëdha që ka premtu kjo qeverisje komunale dhe ka dështu. Është projekti për ujësjellës për 16 fshatra. Është investu në 2 mandatet e komunës dhe ky projekt është në dështim e sipër, me që dhe zoti Lokaj vjen nga jo pjesë, mund të na jap ndoshta edhe ky më shumë është çështja e ujësjellësit në fshatin e Sniq, ndërtimi i pikës për furnizim fshat, siç dihet deri para 4-5 vite fshati Sniq nuk ka pas probleme me ujësjellës, ndërsa sot ka, sepse projekti që ka realizuar komuna Deçanit ka dështu pasi që është ngritur në pjesën shumë të lartë të shtrirës sipërfaqësore të fshatit të Sniq dhe qytetarët e Sniqit që 2 apo 3 vera kanë problem ujësjellës. Rast tjetër është çështja e ujëve të zeza. Zoti Sinane e përmendi çështjen e banorëve të fshatit Broliq, por mendoj që ne duhet të ndalim më shumë tek problematika e qytetarëve të komunës Deçanit dhe gjithsesi të fshatit Drenac, kur e dim që në atë pjesë nuk është duke funksionuar kolektori për grumbullimin e ujëve të zeza. Dhe po ta vizitoni sot atë pjesë, natyrisht aty po të vazhdojnë mbretërimi i temperaturave të larta, natyrisht që do të kemi një epidemi sepse gjendja në terren është shumë e palakmueshme. Faleminderit zoti Meraj, zoti Ramosaj, u ngritën shumë çështje dhe shumë kritika për çështjet e caktuara. Ndoshta mund t'i përsëris apo i keni mbajtur mend? Në rregull, sepse cila është përgjigjja për këtë çështje? Për më konkret parimor, sepse jemi para të fol para një opinioni që na përcjell, dhe është mirë që mos me i manipulu me ndaj pa vërtet, po më u tregu sakt ajo çka ka ndodhur në Deçan. Unë jam pjesë e qeverisës komunale që prej 2010-s në pozicionin e drejtorit të administratës. Edhe kolegët që janë këtu, edhe krejt qytetarët e Republikës Kosovës, në veçanti të Deçanit e din në çfarë gjendje kemi marrë Deçanin. Cilat kanë qenë problemet e Deçanit? Asnjë një fshat nuk ka pas ujë. Asnjë një fshat nuk ka pas rrugë. Asnjë një fshat nuk ka pas ndriçim. Asnjë një fshat nuk ka pas infrastrukturë për jetë, nuk ka pas shtëpia të mbaruara. Dhe na jemi dashur përballë prej zerës.
po e thom me përgjegjësi këto që po e thom, në asnjë një fshat të komunës Deçanit nuk ka nevojë për asfalt mas vitit 2017. Unë po them mas vitit 2017. Sepse edhe rrugicat që met deri për vitri është buxheti ndom, janë procedurat e kryme, për një pjesë kanë më kryme. Është buxhet që është të infrastrukturë, nuk do të tash... Mirë, po mërsisht nuk po du me marë në mëritun e as nivellit qendror, as nivellit lokal, mirë po për me realizu këtë projekte, o dasht me bon një mundi dikush, o dasht me pas një përkushtim dikush, o dasht me nga mas kënë punë për mi bo, për mi realizu. Në fshatin për nga vini ju dy, të ndërrurën, e dinin që fargjene ka qenë fshati i Sniqit. Për ka infrastruktura po flasë. Në po flasë për zhvillimin ekonomik të adi fshatit. E dinin që në Ujësjelës është investu. është investuar dhe ka dështu. Asë një metër rrugë nuk është metë pashtru. Këtu nuk qëndrojnë. Ne shumë lutëm sepse në program të dhe qytetarë në mërë. Projektu i Sjellësit Nisniq ka dështu. Për asfaltimin e rrugë, ka dështu projekti i Ujë Sjellësit ka dështu. Ka më vazhdu. Unë sa po të shkoj, gjdo fundjavë që shkoj Nisniq, ne nuk kemi ujë gjatë ditë. Kjo është realizim. A bën zoti Ramos, konkretisht të thuni komune Deçan nga buxheti i saj dhe nga çka ka bu? Këto rrugë cilat i përmendi, shkollat, gjitha qeveria, ministria, Komuna Deçanit në buxhetin që ka pas në posedim, ka participu në menaxhimin, në projektimin dhe në realizimin e këtyre projekteve. Në ashtë sa ka pas fuqi. Në ashtë sa ka pas fuqi buxhetore. Sa i përket kanalizimit të ujrat zeza, mund të ketë me defekt, mirë po njërë shumë, do të më kohë shumë i knashun, që një qytet i cili s'ka pas kanalizim, s'ka pas asë një metër kanalizim. Se s'ka pas kanalizim, kanë qenë problemi i keq menaxhimit, apo qka se tha që e keni marrë me një situatë, çdo gjë ka fillu prej zeros? Deçani ka pas një fat keq të najerët. Ka qenë mes dy komunave të mdhaja. Deçani po ashtu ka qenë qerdhe e aktivitete patriotike për kombin, dhe po ashtu ka qenë në halën sy edhe për ishtë sistemin, dhe po ashtu ka qenë epicendra e luftës në Dogazhin. Ishtë ata jemi 18 vjetë pas luftës? Po, mirë po, e kemi marrë një Deçan i cili fare nuk ka egzistu. Nuk ka egzistu në se qytet. Do të që qeverisja e para 2010-ës nuk ka bërë asgjë? Jo, ka bo. Me buxhetin e vetë që ka pas... Kur jemi të ujrat e zeza, zoti Ramos, a keni premtuar që edhe në anën tjetër, prej Lumbardit, Kapeja, fshatrat, dy strelëset, Isniq e tjera, Dubovik, Prapaqan, që të kryen kanalizimi ujrat e zeza. Asë që ka filluar fare? Nuk ka fillu, mirë po premtimet... Për ata dhe thash në fillim, premtimet që në bo, jo, na kemi pas zonën e parë. Dhe kur flasim për planin rregullativ, për planin rregullues, që tash po i thuhet plani zonal i një komune, na po dim çfarë po flasim. E kemi pas buxhetin, projektin e kemi pas për zonën e parë të qytetit. Si mas planit urbanistik dhe si mas planit zhvillimor komunal dhe si mas planit rregullues. Zona parë është bo projekti, janë marrë mjetët, është realizu. Në realizim e sipër është dashur me hidhur një pjesë e zonës dytë të qytetit. Dhe nuk ka pas buxhet për me hi në zonën tjetër të qytetit që përfshin fshatin Isniq, Strelc, Lbush, Prapaqan, Dubovik. Vite punën komuna Deçan Ky projekt është dashur jo 10 vite, jo 10 vite, po ndoshta edhe 11 vjet derisa të realizohet krejt. Projektin në linjen e shtrirës Zgyp, ujrat zeza, është komplet i krym, nuk është kolektori se duhet me bo një pjesë të përmirësimeve dhe investimet në kolektor janë shumë naltë. Unë e di saksisht kur ka me fillue projekti i ujrat zeza edhe në pjesën që i përfshin fshatrat Isniq, Lbush, kur është e paraponës përfundojnë këto projekti i ujrave të zezave? Projekti i ujrave të zeza i kanalizimit të ujrave të zeza ka përfunduar që nga viti 2009 ka filluar këtë projekt. Dhe komuna Deçanit Shkodran. Po tash po bojmë në një farë ose po dalojmë vetëm në fol. Ose mundem me hip në autobus e me shëtit Deçanin, ose unë mundam me jap kanë kopje që këto janë krejt investimet që ka bërë komuna Deçanit. Janë projekte që ka realizuar. Këto janë projekte që qytetarët i prekin, që qytetarët i shohin për ditë. Po, zoti Lokaj, po. Zoti Ramos e potencoj se Deçani pas luftë ka qenë plotësisht e shkatruar dhe është shumë e vërtetë.
Mirë, po nuk mendoj që jo vetëm qeverisja e pushtetit AKS, pas për para që ka qenë në LDK-s, dhe asë një qeveri tjetër, nuk ka pas mundësi me investu me bugjetin e vetë komunal, po të mos kishin qenë ndihmat prej Bashkimit Evropian, prej Berëzhit në atë kohë, që kanë qenë me miliona ndihma. Unë jam një ndër aktorë që kom marrë pjesë në atë kohë si inxhinier ndërtimi, kom udhëheqë ekipe tana në për teren, ka qenë një shoqat, disa shoqat, apo në komponu në Kordaidin, ku vetëm Kordaidi ka ndërtu 1500 shtëpi, domethënë pej themelive dhe rindërtim, qoftë riparime e tjera. Ato, domethënë, janë me buxhet të Bashkimit Evropian, shtëpit. Kështu që qeveritë tona lokale nuk kanë shkamu borë në ndërtimin e shtëpive private për qytetarët e Deçanit. Kur jemi te kanalizimi, madje jo vetëm kanalizimi. Jo, nuk përmana që kemi rrugë shpina, po thash që kemi marrë një komunë e cila nuk ka pas as shtëpia. E lemu infrastrukturë që s'ka pas hiç. Po mirë, na po flasim për buxhetin e komunës Deçanit, edhe për politikat buxhetore. Vetëm një komunë në Kosovë që o konë krejt rafsh. Po, okej. Ndërsa kur o fjala për ujnat e zeza, falni, shkodran, për këtë projekt që në 2008, kur ka arë për herë të parë Zoti Selmana në pushtet, kanë qenë premtimet që 2009-2010 që kanalizimi për Deçanin do të ndërtohet brenda mandatit parë ti, bile me kritika tashme se pse tjertë nuk e kanë bërë deri në atë kohë. Edhe ka ndërtu. Mirë po, është ndërtue dhe mund të themi lirisht se ky projekt është realizu vetëm 60%, 40% nuk është fare i kyqun aty. Edhe për ma keq se ky 60% që është i ekzekutuar dhe quhet si i kryen, është jo funksional. Pse? Pse është nuk ka fut si duhet tubacionin në tokë, kuotat nuk janë ndjekë si duhet, edhe shumë shtëpi dhe nuk mund të kyqin fare, po ka lagje që s'kan edhe projekt për kyqje, absolutisht, dhe mund të them lirisht, jo vetëm për kanalizimin e Deçanit, por të fshatrave tjera që u përmend rasti i Dranocit, që aty në këtë kohë më shku për shembull, aty me kilometra tona duhet me mbyll hund se nuk mund ec pej kundërmimit. Ajo është një rrezik shumë i madh për qytetarët. Dhe mund me thonë lirisht që shumë me fat, jo në ato projekte që s'kan fillu ende më bënë komunë në Deçanit, sësa ato që në kryj deri tash, sepse ato që në kryj është shpenzu paraja publike, janë jo funksionale, o shumë ma keq. Dërsa ato që si në kryj presin më kryj, po dhash zote edhe kryen me mendë dhe kryen me profesionalizm. Zoti Sinona, veç marim përgjigjen se deshit të marrë përgjigjen për këto çështje që ngriti Zoti Lokaj dhe më pas kthehem. Po, Zoti Ramosaj. Vetëm ostate i kalym çështën e... Jo, është çështje që duhet përgjigjet, për shkak se ju adresua komunës. Patjetër. Dhe kjo përmane jam në Zotit Rasim Selmanaj, në burim në Rumë, në Treven prej ka vjen, edhe ma gjatë, e ka pas një parim në menaxhimin e vetë. Kur tjertë kanë dasht me i tregue që s'bën më bo që ke punë qështo, kë ka thonë që ke punë bëhet. Dhe realisht, o konë këmgullës, nuk ka pranu me thonë s'bohet që ke punë, po bëhet që ke punë. Dhe fatë mirësisht që o konë aj dhe i ka kryu këto projekte. Na mund me folë, po unë po thomë hajde të argumentojmë për këto që ka po folin. Vetëm në rast se në një segment që quhet impiant kolektor nuk është funksional, sepse duhet me undrue kolektori, duhet më bëni investim shumë i madh, që ka miliona euro, kanalizimin në rrjetin, në shtrirën në rrjetit tinaj, nuk mund është me hudh krejt poshtë. Është i krym në masën 95%. Në hartimin e projektit, kur është bo vetëm si mazonës urbane, ku jenë përjashtu shtëpijat, dhe kemi 3 probleme të lokalitetet të caktuara që janë ka 50 shtëpi, ka 70 shtëpi, që investimi personal i tyre bën shumë e ka kostën shumë lartë, dhe komuna ka me marrë përgjegjësinë që me unimu, që edhe këta më kyç, kurse sa i përket ku janë mjetet cilat kanë qenë në darë. Sa i përket kanalizimit të fshatit Dranoc, impiantit që dohet si për fshatit për lep, realisht nuk është me standarde të duara i ndërtuar. Edhe për këto e kemi të projektume, i kemi buxhetin e ndonë për vitin 2018, që me realizua si projekt në standarde çfarë duhet. Sa i përket asaj që po vetë
ku janë porët, shoqërë që kemi punu shumë, shoqërë që kemi pas përkushtim tonë bashkë, kemi institucione të cilat janë përgjegjëse nëse kina dyshim, duhesh më shku dhe një institucion, jep faktet, argumentet, vine marrin bashkimin Çka ka të vrejtja auditorit? Dhe më shkeljet që janë bërë. Konkretisht në shka? Të menaxhimi mjetër. Të menaxhimi shpenzimi i tepërt i fundit, punësimi i rreth 41 punëtorëve. As kurkush se ka një histori dhe se ka një bagazh vetë nuk pranon më shku në burg për ne kesh menaxhim. Është vërtet se ka punësuar. Është fakt që janë me kontrata mi vepër janë nuk janë militantë. Nuk janë militantë të partisë. Janë përdorur në fushatën për zgjedhjet nacionale. Merr mirë që pranove dështimin e komunës të çështja. Nuk pranova kur fal dështimin. Pranove dështimin e kolektorit. Në të impjantit në drenat. Është jashtë standarde. Komuna e Deçanit ka planuar, Komuna e Deçanit Shkodran e ka një projekt që janë do mjetet buxhetore që ka më realizuar. Unë të ndëgjova, nuk është mirë me kriju një opinion të gabushëm të qytetarët kur faktet janë kritjerë. Po folim me fakte. Ju në ekzekutiv keni për detyrë të mbroni punën e kryetarëve. Jo, nuk e kam për detyrë. Jo, keni për detyrë, sepse ju jam nërshëm në ato që pe tham. Në rregull, nuk bëjmë ka ajo para juve dhe para atë. Po unë të ndëgjova nëse ki pak mundësi ndëgjam. Po, patjetër dëgjoj. Rregull, nëse jo, po ndërprema po lojojmë. Vetëm unë. Vazhdo. Ju e thatë në emision sepse impjanti ka dështu. Ka dështu për shkak të mos ma përkthe fjalën tëme se nuk thash që ka dështu. Thash nuk është ndërtu në standardet që kërkohet të ndërtu. Pse ka pranuar atë komuna me pranu teknikisht një afër mala tha 60%, por ne di se është 50%. Jo, fjala është dashur që në fillim ekzekutivi i komunës t'i avrejtë. Edhe atë çështja e Isniqit. Po. Do të ndalem. Ujësia e Isniqit ka dështu. Është projekt i dështuar. Shkoti sot në Isniq që edhe zotni Sinonaj na vim nga i njëjti fshat. Fshati Isniq brenda 24 orëve gjatë ditëve të verës nuk ka 6 deri në 7 orë ditë. Menaxheri kryesor i sjelljes të Krejt Deçanit është fshati Isniq. Vetëm pak. Po nuk e thot këto. Rregull, domethënë edhe çështja e ndërmarrjes së drinit bardh është një ndërmarrje e cila nuk ka menaxhuar mirë. Pse konsideroni ju që ka dështu? Ka dështu sepse në Isniq në ora 13 deri në ora 17 nuk ke ujë. Është kjo orar i rregullt apo si është rregulluar? Kanë ujë 24 orë apo si është rregulluar kjo gjë? Vetëm ta përfundoj. Para futjes së instalimit të ri të gypa këtu sjellëse të fshatit Isniq ka pas ujë të pandërprerë. Nuk ka pas ujë me problem. Janë dy kundër kandidatë të tjerë që mund ta apojnë një gjatë tillë. Nuk jam vetëm unë që po e them. Por realiteti është kështu. Fshati Isniq deri tek implementimi i këtij projekti nuk ka pas problem me ujësjellës. Këto a din gjithë ky projekt tani ka kriju këto të lashe? Ka kriju këto të lashe dhe tani këto ditë është pse do është më bënë projekt mos ju pas ke pasoj. Pse do është më botë në investim mos ju pas ke pasoj. Bashkim te e din ku e keni bë bravur atë projektin e mbledhjes së me mu kur më shkoi me prorua. Jo lut valla aty ke knua. Ja, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë që un kam qenë atë promovim. Po tash. Nuk është e vërtetë. Fani nëse kam nuk është e vërtetë që kam qenë atë bashkë. Dihet se Deçani. Jo na mund të më flas, mund të më fulmën me mbjamën kush ti përfshin dështim në projekt. Zhvillim ekonomik i ka te turizmi, sepse i ka asete të cilat ja ka fal Zoti. Shumë saktë. Puna më e keqe që është bërë këtu është degradimi që po i bëhet bjeshkëve të Deçanit, përkatësisht Lumardhit. Projekti degradimi prej kujt ti bëhet? Prej qytetarëve, prej projektit 55 milionë ndërtimit të 3 hidrocentraleve. Mbi 6 kilometra Lumbardhi, që nuk ndodhë ku në botë, ka hyrë në tubacione. Në gypa ka hyrë. Dhe verës... Po kjo është çështje e rregulluar? E ka lejuar projektin edhe Ministria, Qeveria, edhe Komuna e Deçanit. Mirë po është keq menaxhuar. Aty është e parapame në korrik edhe gusht, nuk guxon Lumbardhi të mbetet pa ujë. Ai mbetet pa ujë. Kur dojnë në nalin, si kur në bashkën e badës punohet. 55 milion jenë investuar. Turizmi, Komuna e Deçanit as një cent nuk e ka ndarë për turizëm. Nuk e ka sot, tash bashkimi nuk pajtohet, thotë kemi zyrën funksionale të turizmit. Që të orientohen turistët. E ka marru që tash aty. Zyra për zhvillim ekonomik të themelume prej vitit 2000 funksionale. Është një ndër zyrët më funksionale. Jo.
Kur dosh bëcaze e këshkojmë deri të Zyrja, ishe që kanë bo, që kanë punu me kapacitetet dhe mundësi që kanë po. A jeni të knaqër ju konkretisht deri tash për turizmin e Deçanit? Për turizmin e Deçan janë dy gjana që duhet me bo. Turizmin e Deçan duhet me pas infrastrukturën, të cilën nuk më e bardh vetëm bara e buxhetit të komunës. Turizmin e Deçan zhvillohet kur e ki rrymen në krejt bjesht, në pjesën e Parkut Nacional, që është bjesht janë bjeshtë të Deçanit. Po nuk është investim. A ka pas projekte që janë ndarë për turizmin, zoti Ramosaj? Duke pas parasysh bukuritë që kanë bjeshtë të Deçanit, a ka pas projekte të veçanta që janë ndarë? Në mirëmbajtjen e rrugëve, vit për vit, me buxhetin dhe kapacitetin që kemi pas. Është filluar një projekt i rrugës për Plavë, i cili kish me bë Deçanin atraktiv. Kish me bë Deçanin të rëndësishëm për krejt qytetarët e Kosovës mirë dhe më lart. Përfunduar. Dhe pashtu na kemi bo ndërhyrje të caktume. Projekti i Plavës nuk është projekt se në mundet me që baran komuna e Deçanit me buxhet soni. Është projekt nacional, është projekt ndërkombëtar. Se ju ndryshu drejtimi. Marim zoti Lukaj, zoti Silvana, i japim hapësirën dhe zoti Lukaj. Drejtimi është në përfundim procedura e të ndërimit për shtrimin e asfaltit ka manastiri i Deçanit e deri te Kërshi Fond që për neve është i njohshëm, si lokacion, që ka gjatësinë 14 km, po besoj dhe shpresoj shumë që ka me u kryer mbrana këtij viti, kjo trasë e rrugës, që edhe me dash me nal zhvillimin akush nuk mundet me nal, as të turizmit, e as shfrytëzimin e resurseve. Zoti Silvani, të marrim një përgjigje. Deri ku ka shku prej vetëm 10 kilometra, 4 kilometra në Zek, të marrim një përgjigje nga zoti Lukaj dhe do të vazhdojmë këtë çështje. 1 kilometër e gjysmë, sepse për vitin ku jemi në to, deri te pronat e privatizuara. Kur jemi në vitin të cilën jemi, e qeveria e Kosovës nuk ka mujtë me ndonë ma shumë se 50 mijë. Buxhet. Zoti Lukaj, po me qenë se jemi konkretisht të rruga për Plavë, një gjatë do të me ditë si rruga për Plavë është rrugë regionale dhe është kompetencë ekskluzive e Ministrisë Infrastrukturës. Më thonë aty komuna nuk ka të bëjë absolutisht, kalone për teritorin komunal normal, se çdo rrugë kalone për një territor, po nuk është kompetencë e komunës që me marrë përsipër as ndërtimin, as mirëmbajtjen, as kurrë tjetër. Ajo që është bërë deri tash 1 kilometër e gjysmë, që mirë për të nësoj zeka se ka shku dhe të pronat private. Është 4-5 vjet me polobim që ajo rrugë mos me pas destinim tjetër, po me pas në për territorin e komunës Deçanit. Edhe këtë lobime kemi buna. Okej, lobim. Kemi pas bashku. Po investim në buxhet komunal nuk po kurrë. Zek, veç ta përfundon zoti Lukaj. Sa i përket bypassi që është bërë. Pse nuk shkoi rruga ka qenë gjithmonë? U dash bypassi më i kushtueshëm është se 6 kilometra me dal mi zonën e interesit se deri në Plavë. Ajo lutem shumë aty une po të kisha qenë për veti edhe ju kom thonë shumë kuj që më këra muhabeti, mos ndërtoni rrugë tjetër ka, por vetëm ka manastiri. Nëse nuk lejohet për një pjesë, kalo pjesën tjetër ku është e lejuar. Pse nuk u ndërtuan nga manastiri zoti Ramosaj? Ajo është diçka problem tjetër. Unë deshta mund të lidh vetëm edhe tek Lumbardhi Deçanit për projektin që është fut ujë i Lumbardhit ose na e kemi thonë bistrica Deçanit, qytetarët shtu e njohin, është fut në tubacione. Aty për mendimin tim aty është bën jo një kaos ambiental, se fjala kaos nuk kupton në rikthim, mundësi të rikthimit në gjendje normale. Po aty është bën një krim ambiental. Aty është bën një krim ambiental. Ajo është bën me lejen e komunës Deçanit, edhe të Ministrisë Planifikimit hapësinor. Mirë, po jo kështu do të thonë. Leja e Deçanit, fal veç pak. Leja që është dhënë pe komunës Deçanit është dhënë në mënyrë të paligjshme. Sepse, edhe ajo është rrugë regionale. Ajo, mas pari dash me marrë lejen Ministrinë e Infrastrukturës. Vetëm pak, nëse më lejohet mund ajo është rrugë Marrim një përgjigje nga zoti Ramosaj, i cili është në kontakt ka ligje që funksionojnë për krejt territorin e Republikës Kosovës, e ka ligje të veçanta që funksionojnë vetëm për territorin e komunës Deçanit. Po flas për një ligj që krejt qytetarët e komunës Deçanit e dinë përmendsh. Ligji për zonat e veçanta të mbrojtje. Atë legja shkel për i komunës, dhe për i manastirit, dhe për i ministrisë. Po flas për një institucion i cili ndërtohet në bazë të ligjit, që ka 3 autoritete kryesore. Që ka manastirin e Deçanit, që ka Ministrinë e Ambientit dhe Planifikimit hapësinor, dhe që ka një nga ambasadat e bosë që në Kosovë. Në këtë rast, ka qenë i përcaktuar ambasadori grek.
konsulli gretë. Dhe tashtit kur bëhet fjalë për zonën e veçantë, duhet më pajtu shto 3 institucione. Për çdo veprim që ndodh brenda kësaj zone të veçantë. Domthonë ti je jashtëloje në këtë rast. Për sa i përket projektit po flas në aspektin institucional, nuk je në tavolinë si komune. Ligji për zonat veçanta po votuar në Parlamentin e Republikës së Kosovës. Pacazek nuk e kam votuar unë, as Pacamor se ka votuar as. Vetëm pak, zotni Zek. Dalëm të çështja po du vetëm nëse mlen shkollan po kërkoj folje. Na si komune nuk e kemi pas as tani kompetencë sepse lumi si lum është monopol i shtetit. Në këtë rast është e drejtën ekskluzive për to e ka Ministria e Planifikimit Hapësinor, Ministria e Ujrave, ka listë për menaxhimin e ujrave, të shtretëve të lumenëve. Aset i shtetit, është funksion të shtetit. Po, aset i shtetit mirë për që nuk ka kompetencë ekskluzive komuna në ta. Po, është kompetencë ekskluzive këtyne. Komuna ka dho leje. Na kemi dhonë pëlqim për zhvillimin e projektit për mi po. Masi është bëu ky projekt, o dashme nështru ligjit për vlerësimin e ndikimit mjedis. Ligj i cili nuk është zbatu dhe nuk është ardhur deri në përfundim, sepse as kërkosh për qytetarëve të Deçanit nuk është pyet për këtë temë. Po ka pas ankesa nga banorët, zoti Ramosaj. Ky projekt ka qenë agencioni i pyjor ka pas pronat e veta, të cilat i ka dhënë në shfrytëzim. Ministria e Ambientit i ka dhënë ujrat dhe shtratën e lumit në shfrytëzim. Dhe na kemi pas mundësi vetëm një diçka me bo. Pëlqimet e juve cilat kanë? Na kemi pas mundësi me bo një kontratë me kompaninë që ka investuar aty, dhe ajo kontratë është për përqoja. Përqoja të janë lloj servituti që një komunë, një lokalitet administrativ mundet me përfitu një të mirë prej një gypi në toksor. Kush është ajo kompani? Kush është ajo kompani? Ajo është kompani austrijake, gjermane. Kjo lagu Austrisë 5 milion. Kanë investu, na kemi ngritë padi për çdo çështje që s'ka shkuar në rregull, e kemi një kontratë që është kontratë publike që komuna e ka bërë me to. Dhe në këtë kontratë ne kemi vendosur disa kritere ku kemi thonë, kjo nuk bën më bu. Asnjë kriter. As kurkush nuk ka qenë në gjendje prej inspektorëve të nivelit qendror që ka qenë kompetencë të tyre me ardh me mbikëqyr minimumin ekologjik të lumit, ku duhet flora dhe fauna mos pse ka duhet? Pse s'ka ardhur? Jemi kthy më shpejt se kanë ardhur. Vetëm pak të kyshim na po flasim për diçka të argumentuar. Shkodrani kërkoi parë. Nuk po dojmë vetë hipoteza supozime. Na flasim me argumente. Çështja që u ngrit rrugës Deçan Plav dhe çështja e ndërtimit në zonën e veçantë që i përfshin manastirin e Deçanit, natyrisht që qeveria e Kosovës bashkë me Ministrinë për Planifikim Hapësinor dhe Komunën e Deçanit kanë shkel ligjin mbi zonat e veçanta. Sepse ligji mbi zonat veçanta dhe pa kohë atisorit, nëse është ndërtuar shteti jon, decisivisht ndalon ndërtimet e larta në kuadër të zonës veçantë. Ne e dimë që edhe ligjet e UNESCO-s i pengojnë ndërtimet e larta në afërsitë të zonave të veçanta nuk e ndalon ndërtimet Shkodran. Ndëgjova bashkim duhet me marr në vlerësim prej institucionit që është Komisionit për zbatim dhe monitorim zonës veçantë. Vetëm pak. Dhe kur e merr këtë vendim se na kemi edhe pronor privat që kanë ndërtuar atë. Pronori privat ju ka prishur pjesë të restoranit. Vetëm ta përfundoj. Dhe ne e dim dhe gjithë qytetarët e komunës Deçanit e dim që në bjeshkët e Deçanit në atë 6 kilometrash janë ndërtuar 3 hidrocentrale dhe njëri nga ata është ndërtuar 500 metra në afërsitë manastirit Deçanit që është shkelje rregullore të UNESCO-s dhe ligjit të UNESCO-s. Dhe në këtë projekt me cilin mburret komuna e Deçanit është pengu apo pengohet ujitja tokave të fshatit Isnis, Libush, Strellë Sepërm dhe Strellë Poshtëm. E dinë edhe zoti Ramosaj, po edhe drejtori i urbanizmit. Unë e kam ngritë këtë çështje të drejtori i urbanizmit zoti Ramelaj, sepse ujë që mbledhet dhe shërben për prodhimin e energjisë në hidrocentralen që është në afërsitë manastirit ka hapësinën e derdhjes diku rreth 30 deri në 50 metra nga diga kryesore ku marrin ujë për ujitjen e tokave banorët e fshatrave të cilët i ceka. Te çështja rrugës Deçan Blar. Unë kam thënë në kohën kur kam qenë pjesë e shoqërisë civile që komuna e Deçanit ka kapitulluar përpara presioneve të manastirit Deçanit.
Komuna Deçanit nuk e ka nisë rrugën e të cilën ka qenë projekt që në kohën e Jugosllavisë. Dhe ky projekt që është nisë në rruga Deçan-Blau, që ka filluar në shatin Lloqan, ka nisë dikun rreth 300 metra larg pikave ku përfundon zona e rëndësisë veçantë. Kto e dinë gjithë qytetarët e komunës Deçanit, po e dinë edhe udhëheqësia komunale. Dhe ky projekt që në fillim është thonë që do të shtrohen 4 kilometra asfalt rrugë. Aty është shtrohen 1.4. Ajo është pjesë cila me vendimin e agjencionit për privatizim është privatizu. Pjesa me madhe të cilën ne njohim si qesta Lloçanit apo që ka qenë Kaça e mbill në para lufte, dhe pjesa mbi 1.5 kilometra ku është shtruar është një rrugë që ka filluar të dëmtohet më të madhe. Dhe realisht komuna Deçanit ka bërë gabim me këtë nisje të kësaj arterie që lidh 3 shtete në këtë segment, sepse është dashur të investohet në rrugën që kalon nga manastiri i Deçanit, sepse ne dimë që aty komuna Deçanit është e pafuqishme për shkak të problemit të ndërmarrjeve Piko dhe Iliria, të cilat janë në kontest ende, dhe që gjykata kushtetuese e Kosovës fatkeqësisht vitin e kaluar i ka jep pëlqimin për kalimin në pronësi të manastirit Deçanit. Lutem për gryken e Deçanit edhe mirë për Ljumbar. Aty ma herët të ceksin në shotin isnish nuk ka ujë tonë ditën, që shka pas me përparën. Ajo është diçka shumë normale, se kush i nje regullat e ligjet e kësaj natyre, hidrostatikës, ujnat janë fut në tubacione, gjatë punimeve, gjatë dridhjeve, vibrimeve tokës me mjetë të trona, janë byll edhe kanalet që kanë qenë, krojet, burimet që kanë qenë edhe nderë në Ljumbar. Ujë të fut në tubacion, prandaj edhe kanë shtjeru edhe shumë burime tjera në atë pjesë ku ka fillu futja ujra në tubacion. Edhe kjo është, po thomë, kjo është diçka shumë e pakthyeshme, edhe njëherë po cekna te ligjet e pëlqimet edhe lejet. Komuna Deçanit ka dhonë pëlqim se leje faktikisht jep Ministria e Planifikimit, nuk jep komuna për atë pjesë. Komuna Deçanit ka dhonë pëlqim për servitut që thara Mosaj, do më thonë me përdëru rrugën, brezin e rrugës, kanë po kontrat që i lejohet, do më thonë, kompanisë kush është ajo Kelag, që t'i përdorë këto. Jo mërë se jo t'i përdorë. Ne kemë thonë që ta gypa që po ishtenë për rrugë, që ta fibra optik që po ishtenë për rrugë, ti duhet me apaguni takës komunës. Pikërisht u shkelja. Po pëse të përnu nga komuna 5 të ekzekutuar ajo është rrugë. Ne e dim që ky projekt ka pas të vazhdoj për implementim në komunën e 5. Para se të implementohet, vetëm një moment, në komunën e 5 ka qenë projekt që ka pas të implementohet nga Kellagu i Austrisë në Maqedoni. Dhe aty ka ndërhyrë Shqipnia, ka qenë çështja tërheqje të ambasadorëve midis Shqipërisë dhe Maqedonisë, për shkak sepse ka pas të botë në një nga lumenet që derdhën të drejtorin e Shqipërisë dhe kanë ndikuar politikë. Jo, unë desha diçka tjetër me cek. Vetëm një moment, vetëm një plotësim. Ta përfundon zoti Luka që mos vetëm ta përfundoj. Mos të mbetet gjithë debati në këtë çështje, zoti Emira. Jo, nuk është problem me sonë. Ka dhe çështje tjera të cilat duhen diskutuar për shkak se ka dhe probleme Këtë një shumë mirë edhe të tjera. Këtë lami një shumë mirë. Mase ta përfundon mala do me kallëzu sa mirë ne këtë lami se po do me Këtë lami e një shumë mirë. Do më thonë, për marrje leje ndërtimi për Ministrisë Planifikimit, duhet një serë pëlqimesh, tjera mi dhonë asaj në shërbim. Komuna Deçanit ju ka dhonë në shkelje ligjore, sepse kjo rrugë është kompetencë ekskluzive Ministrisë, sepse është rrugë regionale. Vetëm rrugë lokale i menaxhon komuna. Jo Deçanit, po cilat të rrugë i menaxhon rrugë. Pse lejuhet? Pse lejuhet mu deleguar për diçka? Zek vetëm në Ministria. Ta do më thonë, i rëdhonë, edhe aje ka dhonë lejen në njërë të palishme, sepse o bazun një dokument palishme para pra. Kështu që, tu çdo gjë është e palishme. Zoni është ngrit atje në institucione. Po është një çështje e përfunduar tani që nuk kthehet prapa. Po është një çështje e përfunduar e cila duhet vetëm 2 kritere me ju përmbajt. Kriteri është që në pikë sezon minimum ekologjik i lumit mos më prek, mos më prek. Për shkak se mos më pas pasojë në florë dhe faunë që është sigurisht e famshme, ku krejt na e dojmë aty. E dojmë me shpirt, se jemi rrit nëpër to. Po kur ndërtohet një hidrocentral, janë disa kritere, janë disa parime të përcaktuara nga bërësia europiane, janë kritere që gjithkund në botë. Me shtilumin gyp atë. Gjithkund në botë është standard i cili respektohet. Kur thu po japi pëlqim për zhvillim të një projekti, do më onë ti ke bo veç hapin e parë, hajde studion e bone çadoni. Bone studimin e fizibilitetit, bone çadoni.
për kriteret cilat të dashur mu respektu, është organi kompetent, që ka kompetenca ekskluzive mbi ta, që është Ministria e Planifikimit Hapësinor, dhe nuk ka guxuar më prodhue rrym, po prodhue i pijes. Nuk ka guxuar më prodhue aso i pijes, po u prodhue sistemi i arregimit. Sistemi i arregimit nuk kupton ujitjen e tokave bujqësore. A keni pas mundësi të reagoni më ashpër? Dhe ne kemi reagu zek, nuk e di sa e ndjeni se du të marrën komune më shpesh. Mi pa këtu, mi prek me dorë. Dhe po metin kujtes një fjalë që nuk më pëlqej nga Shkodrani, që komuna ka kapitullu. Kjo është shumë e pavërtet. Është e vërtet. Kjo është shumë e pavërtet. Pse nuk keni spron nga fshati i Isniq? Kjo është shumë e pavërtet. Kjo është shumë e pavërtet që komuna ka kapitullu në herë. Ka kapitullu, atë në kemi vitin 2015 në një proces cilin unë e kom udhëheq dhe te ke këshyrë për jonash, ose ke protestuar me Facebook e me këse, në 2015 na kemi rikthyer çështjen në gjykatën komunale. Shumë vonë. Reagimi për intervenimit o doshtë më marë prej 2000-itës, prej 2000-itës o doshtë më marë. Prej 2000-itës o doshtë me marë dhe në 2015 për më rikthyer se kompetencë në gjykatën ku e ka kompetencë edhe territoriale edhe lëndore. I kemi 10 minuta deri në përfundim të emisionit, është mirë të prekim edhe në çështje tema tjera me cilat përballet komuna e Deçanit, mos ndalemi vetëm në këtë. Ngritni akuzën në drejtim timin, zotin Ramosa se Grita akuzë se kemi kapitulluar. Nuk kemi njerëz që kemi dëshmuar që kam kapitulluar. Në 2012-ën, për herë të parë në dhjetor e ka ngrit lidha historian me këtë çështje. E kanë përkrahë dhe komunë. Cilën vit? Në 2012 kur është dhënë vendimi pa i dhomës, posaçme për kalimin e pronave. Vetëm pak. Jo, nuk është ashtu. Po vetëm pak ta përfundoj. 2014 ku vendi komunal cilin e përfaqësoni ju. Me këtë çështje e marrë me portale. Me 28 shkurt e keni qitë për miratim ku vendin e komunës Deçanit. Memorandumin gjerman. Tjetër kush e ka marrë, tjetër kush e ka bo letrat për këtë çështje. Rregull. Tjetër kush e ka bërë organizimin për këtë temë. Kemi qenë pjesë e takimeve. Kjo nuk është temë. Kemi atë partive politike. Publikisht, po duhet të kundërpërgjigjem. Zotin Ramosa, është mirë përfundohet kjo çështje për shkak se kemi edhe tema tjera të cilat duhet diskutohen. Me 28 shkurt 2014, ku vendi komunës Deçanit është mbledh në një mbledhje të rregullt. Kemi pas gjithato komunikata, gjithato reagime që ka pas pikërisht 2014 ekzekutivi komunës ka pasur memorandumin gjerman keni pasur vetëm pak lutem zoti Imera, të dalem edhe tek çështja tjetër. Sepse akuzoj publikisht personet që do doja nga ju të marrë përgjigje rreth asaj. Absolut. Komisioni nuk ka marrë edhe kom ftuar krejt subjektet politike, krejt shoqërisë civile, hajde ta debatojmë me letra. Unë kam organizuar ti kovë pjesën tonë. Jo, s'është vërtet. Ti përshtatën tuat personale, figurës tonë ke bërë. Për mua nuk është projektin tim. Vetëm pak. Ajo që është punuar në Grykën e Deçanit, Lumbard, ajo është një krim ambiental. Pavarësisht kush ka dhënë leje, kush ka dhënë pëlqim, kush ka punuar, kush aty ka ndodhur një krim ambiental. Çak, ato dy pafi 2200 janë futur edhe nëpër trupin e rrugës. Shka janë shumë me rrezik të lartë. Ato mundën me pas me pelësit edhe për presionit. Ato po qytetarët nuk i dinë të gjona, edhe për mu është bo një krim ambiental që kanë shtynë një Isniq në trotuar, që pjesë e këtij projekti, e kanë shtynë një Isniq projektin e rryms, këtij tensionit nalt që po thot zotni Mala, që prodhohet në hidrocentralet e Deçanit, ky nga pika nën stacionit të Isniqit ku vjen për herë të parë për të kaluar tek pika nën stacionit të Llukës së Epërm, kalon nëpër trotuarin ku ecën fëmijë dhe banorët e fshatit të Isniq. Në të njëjtën kohë, ky në afërsi të këtij tensionit nalt është i vendosur edhe sistemi i sjellësit, i cili i rrezikon qytetarët e fshatit Isniq dhe fëmijët që shkojnë në shkolla. 90% e infrastrukturës rrugore është e punuar pe Ministrisë Infrastrukturës, lutem, në to vite. Edhe projektet që janë zhvillim masiv për Strelc dhe Isniq, 10 kilometra në Isniq, Deçan, krejt janë pe Ministrisë Infrastrukturës. Do të thotë që komuna nuk ka bërë asgjë në aspektin e infrastrukturës. Vetëm projektet ashtu më sqaruar edhe për publikun. Vetë jemi konkret për shkak se vlera e projektit mund të shkon deri në 3% e vlerës përgjithshme të ekzekutimin e tij. Vetëm 3%. Tash llogaritën e son 100.000 euro, 3.000 euro ka kushtuar domethënë. Që ka mundësi teknike, stafi juve, unë kam një kopje që e kisha gjithë të cilët që don për këtyne. Që keni mundësi me ja fotokopiu. Që gjoni koni ditë hade ipi më kërë të shëtitëm në për Deçanin, në gjenë Deçanin, qa o botë të komun ta. Po këthejnë edhe herë saj përket lumi. Lumi ka ndodhë kjo që ka ndodhë, përgjes dhe kompetent ka njerës,
për këtë temë, ka institucione të nivelit qendror që se kanë mbikëqyrë, që kanë mos mbikëqyrën ekskluzive me këtë lumë. E kanë bërë mbikëqyrë. Dhe unë kam e garantu vetëm që kjo pjesë ka më rivitalizu në maksimumin e saj. Qësh? Rivitalizimi i një lume zek bëhet të ndërhyn to. Të ndërhyn në gjanat e kësia. Dhe një për ndërhyrë është me u respektu minimum ekologjik i lumë. Lumë i vdekur. Pse nuk intervenove si vjetë, kur e kënë kontrat në korrek edhe në gusht? Pse nuk intervenove që mos shkoj në përgjë, pa mos të farë? Të nuk e din që është intervenu, po mas po këtë jenë bëhet dikon 27 raporte vetëm vitin si vjetë. 27 padi, një raporte, padi. Ndaj kompanisë. Aty gjendja po thuaj se në rastet caktuar ku ka shkëndijën i unë jam i sigurt se po i kthehet normalizimit respektimit të standardeve. Si parashikoni ju të zgjidhni problemet e cilat janë ato probleme duhet me ditë, mas por duhet me ditë problemet për me ditë me zgjedh. Po specifikisht ata cilat janë ato probleme që po ndoshta problemat, ndoshta i dim. Duhet të veprohet konform ligjit. Qyshe parashe ligji, i din komuna mirë gjitha problemet rrëth këtyre hidrocentraleve, po nuk ka vepru bashkim prano. E çështë tjera? Gjumar nuk e pranoj se di sa veprimet i kemi bëna. E di sa padit i kemi në gjykat për këtë çështje, e di sa orë kemi buxhetin e komunës e përben të hyrat vetanake, grandet qeveritare dhe donacionet. Ne mendojmë se të gjitha këto po keq menaxhim, po shantazhe, po rajonalizma, do të futen në interes të qytetarëve të Deçanit në të gjitha fushat. Edhe kjo ka me ndodhë. Ta përmenim vetëm arsimin. 20 deri 23% e normes më shumë kanë pranuar njerëz si është parapar nga Ministria e Arsimit. Që do të thotë 23% kuadrave kanë pranuar më tepër? Norma llogaritet kështu po, që do t'i bie arsimtarëve të Deçanit rreth 1 milion euro investon komunën nga investimet kapitale, që nuk ka drejt. Por gjithë jenë pranuar baza partijake, me telefonata dhe është gjendje kaotike. Është shumë e vërtet kjo që ato zot Nisonone, sepse qeveria aktuale edhe gjendjen e drejtorëve të shkollave ka politike. Unë mendoj se është koha e fundit. Pse janë me mas por duhet marrë se pse janë me këta mësimdhënës në procesin e mësimit. Deçani ka pësu ndryshime sikur krejt Kosova. Për shkak të mungesës zhvillimit ekonomik, standardit tjetër në këtë shtet për cilin kemi vujt shumë, njerëz nuk kanë mujt me pas standard jetësor çfarë duhet. Nuk ke mujt me i bë vend punim, dhe ajo do të rumë shku në botën e jashtme. Fatkeqësisht i kemi 40.164 banor qytetar rezident, kurse Deçani ka përmi 42.000 votues. Që në kupton ma shumë se gjysma popullsisë Deçanit është në botën e jashtme. Numri i fëmijëve në për shkolla është ra drastik në shkollën kur unë punë fëmijë, ajo shkolli ka pas 2600 nxënësa, që tashti është me 1100 nxënësa. Dhe tashti në mësimdhënës i cili ka vujt shumë për me shkollue në kohë pa kohë, ka marrë pagë, s'ka marrë pagë, nuk besoj që është të nërshme për një sistem me qitë për i punë. O bashkim, të gjithë drejtore të shkollat i keni të kapun. Nuk është të vërtet, Bacazek nëse të edhin që çështja e arsimit pothuajse në disa komuna është e njëjtë. Nuk po di çfarë në kupton me drejtori i shkollës në bë fushat partijake në për shkolla. Të gjithë jenë detyruar drejtori i shkollës është mirë të i vuhet të theksë veçanësisht sa dhe edhe kolegu nga Lëvizja vendosi. Është realitet që komuna Deçanit e ka të politizuar sistemin e arsimit. Dhe mbrana ky problem është pothuajse në të gjitha komunat. Na kemi pasur debat, ne kemi drejtor që ka emëruar, ne kemi drejtor që ka emëruar komuna Deçanit. Komuna Deçanit, komuna Deçanit prodhimit. Është drejtor shkolle, ka kryer fakultet. Komuna Deçanit është 80% shkolla, është drejtor shkollë fillore. Aleancën për Armërinë e Kosovës. Komuna Deçanit e ka shkarkuar drejtorin më të suksesshëm komunë Deçanit që për vend nuk e keni leju të rizgjedhët mandatin e tretë zotin Fariloka
Koka që ka qenë drejtori më i suksesshëm në nivel Kosovë i shpallur 3 herë nga Ministri i Arsimit. Në shkollën që ju po të mësuat. Për 3 herë. Pse s'ka pranuar më kalon partinë. E keni zgjedh tjetrin drejtor? Te ajo avokati Faris që ka bërë jo kam avokati Faris, po shkolla Deçanit është degraduar bashkëm. Kur të më mohoni të drejtamën dikush, unë e drejtona drejtorat politik keni, ko ne keni drejtorin Isniç. Ç'është drejtorat e komunës e drejtorin Isniç në fshatin tonë. Drejtora në Isniç nuk mundën me marr primorsit. Jo duhet me marr. Gjimnazin e Isniç pse mbyll? Pse mbyll gjimnazin e Isniç? Se s'ka pas në zonca. Nuk jo ka pas në zonca. Po jo, nuk mohet në shkollë me 13 zonca. Jo keni nuk me zonun komunën. Interesant të di nga secili prej jush se si parashini ta zhvilloni komunën e Deçanit, dhe të gjeni problemet për të cilat i adresuat. Pas zgjedhjeve të një për secilin sektor, secilin resor, çfarë do qoftë. Ne është zbatueshmëria e ligjeve. Jo që nuk ka ligje komuna Deçanit, jo që nuk ka ligje Kosova, po ka mungesë zbatimi ligji kudo. Dhe në mungesë të kësajna ka keq përdorime, ka keq menaxhim skajshëm, dhe unë me një fjalë kisha përmbyll që për komunën e Deçanit. Hapi i parë është për cilin do që vjen si kryetar komune, është që me ndalë këtë keqe që nuk është ka fund. Hapi parë është ndalimi i skeqes. është sikur një anije që jemi të gjithë dhe po e shohim që po mbytet. Hapi parë është më shpëtu, mos më shku ma fell, më shpëtu njerëzit, mos më nxjerr kufoma matutje. Mandej duhet me pasë shka me po, por çdo hap, çdo veprim që do të bëhet në baza ligjore, për gjithë sektor, qoftë arsim, qoftë infrastrukturë, qoftë ujësjellë, qoftë kanalizim, do të respektohen normat, standardet e gjithë shkafes në atë pozicionin e vet. Kjo nuk bëhet pa ekspert fushave të lamive, kjo nuk bëhet me militant partijak, kjo nuk bëhet me simpatizant ose me nepotizëm, kjo bëhet të zgjedh ekspert e lamive të veçanta që secili e udhëheq resorin e vet. Faleminderit, zoti Ramosaj. Pasi që jeni kandidat, ende s'ka filluar fushata, mirë po çka parasheni ju në rast se fitoni postin e kryetarit? Deçani duhet me pas krejt na bashkë, pa marrë parasysh që qëndrojmë subjekte politike, gjithë të dim që Deçanit i ka orë koha tash. I ka orë dhe ka kohën e vetë. Deçani duhet vetëm me u kthy destinacionit për cilën e ka kriju Zoti. Cili është ai destinacion? Është qyteti më i bukur në Republikën e Kosovës, edhe më gjatë, i ka dy lumej që kalojnë, i ka bjesht më të bukura, 28% e territorit Parkut Nacional është pjesë e territorit të komunës Deçanit, dhe ky është segmenti që na bën më burr toneve. Dhe pashtu kemi edhe potenciale tjera, edhe trashëgimi kulturore, edhe historike, kemi fushat më pjellore në atrev, dhe këto resurse duhet me u fund funksion. Unë po besoj që dhe jam i bindur që i ka ardhur koha. Pse nuk u fotën deri më thash? I ka ardhur koha, sepse nuk e do shtezet, ose s'ka do shtet tjetri, po na jemi kon tani herë të përkushtuar në punë dhe jemi ko përgjegjës në punë. Dhe na një përkushtim e kemi pas, tonë bashkë. Dhe në veçanti e kemi pas na, sepse jemi kon menaxher të Deçanit, përkushtimi janë komuna Deçanit ka një konfiguracion të mrekullueshëm, sidomos për turizëm. Është vërtet që dora e njeriut në to vite mas lufte ka bë masakër në ato territore dhe në atë konfiguracion as bukur që Zoti e ka fal. Problemet që ka eliminohen jo ka një. Degradimi të ujrave e Deçani që tash e ka kohën, Deçani ka kohën e vet që më bë qyteti më atraktiv për krejt qytetarët e Kosovës. Dhe këto që po thonë, jam i bindur që vi thonë. Na kem pas përkushtim të nëherët për vendin, kem pas përkushtim për familje. Dhe ky përkushtim nuk ka me mua stash. I ka orë kohë. Si shka thotë edhe zoti Ramosaj, është koha për Deçanin, e koha është nëse bëhet ndryshimi. Edhe besoj, jam i bindur se ndryshimi malë në fund është vetëdijsu edhe qytetari i Deçanit dhe ndryshimi do të ndodhë. Mirë, po sa parashe ndryshimi? Ndryshimi parashe një komunë funksionale ku do të respektohet ligje, ku njerëzit nuk do të zedhen me telefonata pa e merituar, ndahen anash njerëzit të cilët e meritojnë, por për shkak bindjeve partijake e tjera nuk pranohen në punë, investimet të cilat i ka, të gjitha do të shkojnë aty ku janë të para dhe ku japet përndimi. Po thotë 80% të qytetarëve Deçanit që në aleancë, na më thonë ju s'duhet më konkuru për punë. Jo, duhet më konkurua. Nëse din ti në fakt që ka telefon, e po thu është që kjo. Unë tregoj. Kur të vish të komuna, është një ndërtesë që është gjykat aty. Unë tregoj. Ka edhe prokuror edhe policia sa Nëse nesër e marr drejtim komunën e Deçanit,
po ju betona të gjithë drejtorët, arsimtarët, që shënë zjedhë deri tash nuk do të zjedhen. Asun nuk do të zjedhe komisionet edhe do të zjedhen njerëzit të cilët e meritojnë. Po edhe me dashë me zjedhë nuk mund është se ka komision, është diçka ligjore. Po jo, bro, është diçka ligjore, po s'mund është me kap komisionin, kap ato, kap qoj, bro, është e tepër të zekja, është e tepër. Keq menaxhimi, friga e qytetarëve, nëse unë vije në kryet e Deçanit, frigohet në kush në Deçana? Frig, do të kem unë si kryetar edhe stafi i komunës prej qytetarëve, prej cilëve i marim pagat dhe na paguajnë. Ne duhet mu frigu prej atyne. Zoti Meraj. Me që po më duket jam ai fundit, me që edhe subjektin politik është parti e sistemit social-demokrat, mendoj që tash ka ardhur koha që qytetarët e komunës Deçanit të japin përparësi nismës për Kosovën në radhë të parë dhe në radhë dytë, me që unë kam një mosh me tre dhe një potencial dhe energji me tre se sa kundër kandidatë mi, mendoj që kam një përparësi dhe mendoj që qytetarët e komunës Deçanit do të më japin besimin. Dhe me të marrë besimin për drejtimin e komunës Deçanit, natyrisht që ligji do të respektohet, do të zbatohet ligji dhe gjithë qytetarët e komunës Deçanit pa dallim bindje politike do të jenë barabartë dhe askush nuk do t'i mban vend punimet me nga një vjet në komunën e Deçanit me librejtës partie dhe të shkon në atë vend punës, po në kuvendin e komunës Deçanit, që është domethënë një shkelje ligjit. I siguroj gjithë qytetarët e komunës Deçanit, gjitha sektorët, sepse nisma për Kosovën do ta respektojnë ligjin dhe gjithë do të jemi të barabartë para ligjit. Shpresojmë që ndryshimet do të ndodhin me 22 tetor dhe ky ndryshim po shihet që do të ndodhë me nismën për Kosovën fillimisht në Deçan. Okej, jemi në fushat, hapja fushatës bëhet me 22 shtator, ishte një analizë punës që është bërë gjatë qeverisjes 4 vjeçare, sigurisht që për fushat keni kohë edhe pak ditë. Unë ju falenderoj që ishit sot në Info 3 Live në RTK.